Tjetër, avokatja Eni Çobani ka bërë një deklaratë të fortë. Ajo ka deklaruar se shkas kryesor i ndarjes së çifteve shqiptare është impotenca e meshkujve. Ne duhet ta themi në sy, tha ajo. Ndërsa, pse po ndahen çiftet shqiptare në realitet dhe a mund të jetë kjo njëra ndër arsyet kryesore të kësaj dinamike të ndarjes, këtë çështje do ta diskutojmë me panelin ton ku në studio sot të ftuar kam Atifete Sylën, psikologën mikën e emisionit ton. Përshëndetje zotë. Përshëndetje. Atifete, mirë se erdhën Kosova Today. Faleminderit. Gjithashtu e kemi edhe psikologun tjetër, mikun ton të emision zotri Ron Kastrati në një lidhje direkte. Ron, përshëndetje, mirë se erdhën Kosova Today. Përshëndetje Kroni, përshëndetje edhe për zonja Atifete, me të vërtetë është një temë bombastike dhe... Tani na është bashkangjitur edhe juristja zonja Nertila Agjia. Përshëndetje zonja Agjia, mirë se erdhën Kosova Today. Pa humbur kohë këtë... Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit për prezencën. Pa humbur kohë këtë diskutim, do të ashtroj me Ronin drejt, duke marë parasysh gjithashtu edhe gjinin ton rënë. A është e vërtet të thuhet, a shëndrën kjo fakt, nëse thuhet se meshkujt shqiptar janë impotent? Madje, madje na thanë se duhet të na thonë në sy. Po, po, madje, nuk e di e një... Qëfar për konkluzionet shkencore kanë nxjerrur, por kjo absolutisht nuk është e vërtet. Janë një sëri faktore që ndikojnë në divorce, shkëputje, ndarje, nuk është vetëm impotenca, nuk është vetëm pa aftësia apo problemet e natyres seksuale, janë edhe faktore tjerë që janë emocional, social, madje edhe sociokulturor, ndërko, nuk e di, e një mbase ka tentuar t'i përgjithsoj grupecionet e caktura apo ngjarjet të cilat ose i ka dëgjuar ose i ka parë nga afër, por kjo absolutisht Kroni nuk është e vërtetë. Duke qenë se kemi të njëjtës profesion, të njëjtët profesion edhe zonjën Haxhia, do doja ta merrja në këndvështrim soi për arsye se këto kanë edhe punë me çiftet të cilat shkojnë drejt divorcit. Zonja Haxhia, cilat janë arsyet që çiftet po shkojnë drejt divorcit dhe është impotenca një nga ato? Gjithmonë sipas përvojës tënde. Po, si që dini, unë jam jurist dhe punoj në zyrë juridike dhe fatkesisht duhet të thënë që divorcet janë shtuar, pavarësisht arsyeve më të mëdha apo më të vogla. Sa i përket edhe deklaratës të kolegës juriste, ne kemi mendim ndryshe. Kam një mendim ndryshe. Impotenca seksuale e burrave shqiptar, kryesisht në raporte martesore, nuk besoj se ka një shkak i cili është natyror apo jo, përkundrazi. Bile madje mendoj që burrat shqiptar në raportet martesore janë vënues seksual, edhe nëse mbajnë një raport martesor me një grua, pavarësisht mund të kenë një 2-3 raporte tjera tradhtie, në këtë rast mund të jenë edhe lidhje jashtë martesore, raportin seksual me gruan e përdorin në si formë, pra potenca e formë, pavarësisht më shpesh apo më rallë, e përdorin si formë për ta mbajtur edhe gruan dhe për t'i mbushur më. Pra, mendoj që nuk ka një pikë më të fortë tek meshkujt shqiptar fizike, pra të fuqisë fizike dhe raporteve fizike se sa marrëdhënia seksuale. Në qoftë se kjo është pika më e fortë sipas jush. Pra shqiptar në përgjithësi, sigurisht, se mos po ta bëjmë. Deri sa da regulojmë edhe rjetin, po e këthejmë diskutimin në studio. Zonja Atifete, i pomë dy qëndrime ndryshme, madje Roni është ma kredibel në këtë rast, por i pomë dy qëndrime ndryshme. Realisht, cili është opinioni juaj? A me ndonë se me shuj shqiptar kam problemet tila dhe qëfar i qënë drejt aty në problemet? Po kësha pos qef me ndo problemet e tila në qift dhe problemet e tila pastaj... Në përgjithësi. Impotenca, se pari ka disa faktor që e ndikojnë. Pa tjetër ne du të me shpjegu që ka është edhe cilat e ndikojnë. është faktori biologjik, fizik edhe psikologjik që jënë faktor të më të shpesht. Të thuash se në vendet tona, si në Shqipëri dhe në Kosovë, ndarja ndodhë për këtë arsye, as pak nuk e besoj. Ka mundësi nëse kam probleme në qift, pa tjetër do të ketë probleme edhe me impotencën, kjo do ndikoj në psikologjinë e mashkullit, por pse kemi problemet shëndetit mendor, edhe pse
asocion pak, po jemi të dyja shoqëritë traumatizuara. Pastaj problemet e shëndetit mendor, që rregullimet e ndryshme janë në nivel rritje, pothuajse në të gjithë botën, kjo i bie si në përgjithësi meshkujt sot janë më impotent se përpara, por të jetë shkaktoj divorcit, nuk e besoj në asnjë formë. Pse se besoj? Me një çështje me një formë tjetër. A ka mundësi, për shembull, që një person të tregohet i tillë në shtëpi përderisa dëshirat e tij i përmbush në vende tjera? Ajo çfarë thash, nëse kanë probleme në çift, patjetër që ai do ndikoj, edhe patjetër që ai mund të jetë impotent. Por të kërkohet divorc i grave, duke marë parasysh kulturën ton, mentalitetin ton, si pasoj e kësoj, unë besoj se nuk ka mundësi, mund të kjetë raste sporadike, po jo të përgjësume. Gratë neve me fanatizëm akoma e ruajnë mardhënje në qipë dhe në familje, dhe ka plët shkaktar tjere, dhe plët arsye tjera të cilat e qojnë drejtë ndarjes edhe nga njerë, edhe kjo nuk është për shambu dhuna, ka plët si burra si ushtrujnë dhunda i grave, edhe prap ajo nuk e me guzimin për divorc. Zonja Qobani e kam bështet diku këtë gjë që e ka thënë, dhe me ndoni se s'kanë qenë sinqert? Jo, as pak nuk janë sinqerta, as pak nuk e dyshoj, për shkak se nësë po mos të marim vetëm Prishtinën edhe Tiranën, si kryeqendra, po edhe këtu prap nuk ka mundësi. Neve nuk na përkon me realitetin ton, as kulturor, as shoqëror, as social, ka plët arsye tjera të cilat qojnë të divorcet. Po e fundit, u mendoj edhe në vendet e zhvillume, divorcet nuk është një ndër arsyet kryesore të divorcem, edhe në vendet e zhvillume, impotenca e moshkujve. Zonja Agjia, do të rikëthejme dhe njerë të kjo, ju i cilësoni si meshkuj, si i cilësoni shqiptarë, sepse parësit patëm probleme pak me rjetin, dhe gjithmonë si replik nda i komendit tuaj, do tjetë thënja se po ku e mori këtë ide, Zonja Qobani, për një deklarim të tilë? Nga unë zorë kjo konstatim? Ku e mori, atyre. Ku e mora unë si ide? Jo, Zonja Qobani, ku e mori këtë ide? Dhe pas taj normalisht të dhjo, ku e morët ide në tuaj? Që e thoni komplet të kundërtën? Besoj se duhet ke qënë nga rastet sporadike dhe rastet kufizuara. Nuk e... Shiko, se edhe impotenca seksuale duhet a lidhë me edukimin seksual. Për mendimin tim, janë në qose të flasin për impotenca seksuale në këtë rast, është më shumë impotenca ndaj edukatës seksuale, se sa, po themi, forftës fizike, apo shprejhje safit seksual për në fizike. Unë nuk kam absolutisht asë një loj ideje se ku e ka marë Zonja Qobani, por mund të thoja dhe këtë tjetërën, në që të ka fatur arsye që ështuar, po temi numri, impotentve seksual, duhet të logaritim edhe përdorimin e drogës, i cilis pak në Shqipëri, masivisht janë duke përdorur lëndët narkotike, dhe kanë ndikuar, kur bësh edhe përdoruës sistematiki lëndët narkotike, kjo sigurisht ndikon edhe në impotencin seksuale. Por unë mund të them që janë në rastet kufizuara. E qartë, Ran, me ndonë se ka një interakcion të tilë, dhe ka një, a janë rastet kufizuara? Apo lidhët edhe me përdorime drogave e cilë janë ndodhë në Shqipëri në këtë rast, si pas gjithmonë, si pas deklarimit? Pa tjetër, shiko, Kroni, janë një sër faktorësh multifaktorial që e zhvillojnë impotencën, por dua që t'ju informoj, thelpsisht, impotenca ka të bëj me disfunksionin erektil, pa aftësin për të arritur ereksionin, ose pa aftësin për të qenë konsistent apo i qëndrushëm gjatë mardhënje seksuale, kur arjet një eukalim i shpejt. Dhe kjo korespondon edhe me angthin e performansës seksuale, edhe me vetëvlerësimin e ullët, por mund të ndikohet edhe nga faktorët psikogen. Njëkosisht, kur mungon komunikimi empatik në qift, sigurisht që lidhja mund të deformohet dhe mund të shfaqen problemet të disfunksionit erektil, por jo vetëm të meshkujt, por edhe të femrat, kur nuk e arrin kënaqësin seksuale deri në nivelin orgazmik. Por pse ndodh kjo? Mos arritje e kënaqësis, është krejt çështje e kulturës, e edukatës seksuale, është çështje e shijes, apo pse ndodh kjo?
I referohemi studimeve shkencore, ekspozimi tepruar në rrjete pornografike, krijimi i ideacioneve seksuale, pastaj shtypja e libido seksuale, agresionet, traumat e kaluara dhe njëkohësisht çrregullimet e ndryshme të personalitetit, çrregullimi dismorfik trupor, kompleksivitetet e natyrës psikologjike e bëjnë patjetër mashkullin që të strapacohet dhe ta vuaj disfunksionin erektil apo problemet me ejakulacionin edhe arritjen e ereksionit, që e shpjer personin jo vetëm në impotencë fizike, por dhe atë psikike. Sa kaq shmanget dhe lidhja pastaj mund të toksikohet dhe kjo kërkon një terapi permanente, psikologjike, në mënyrë që lidhja të rikuperohet dhe jo absolutisht të shqis drejt divorcit, ashtu si që ka potencuar komplet në mënyrë të pakuptim të zonja Eni. E qartë, kemi terapi tila, i nështruon qifte terapi tila, zonja Eni? Pa, dyshim, është psikoterapia e qifteve, edhe zakonisht aty gjatë kësaj terapie shihet ose çiftet mësojnë disfunksionin ose elementet negativ ose ato çfarë ndikojnë në acarimin e lidhjes ose problemet me lidhjen. Dhe gjithashtu zaventimin e këtyre... Sa e të opera çiftet, sepse ka shumë çiftet të cilat para se ta ndërmarrin një hap të tillë, e marrin hapin e fundit, pra të ndarjes. Po sa janë të hapura që diskutojnë hapur për një problem si impotenca, në qeft? Në vendin ton, jo, nuk janë të hapura. Tek neve akoma stigmatizohem vetëm pse vizitom psikologun, kjo është akoma, mendoj, tim tabu për shumicën e shoqërisë. Po, leta këthejmë në diskurs më publik, qëfar po i pengon shqiptarët në këtë rrasës për e në të koncentrum sa do të fakturat e rrymës, problemi, orët e gjatat punës? Kretë këto ndikojnë, stresi, qëregullimet e ankthit, depresioni, ato elementet që ka i ciki edhe roni, po këto tri qëregullimet janë më të shpeshta që ndikojnë, është faktori social, është ka plët arsye tjera, është faktori fizik, kur më falë mashkulli përdor terapi të caktume për një smundje të caktume dhe ato e ndikojnë gjithashtu edhe këtë pjesë, pastaj lëndimet e ndryshme, do me thonë ka shumë faktor, po faktor të bazik edhe ato që e ndikojnë, pa e marë parasysh moshën 60-65 vjetë, është faktori psikologjik që regulimet të më të zakonshme ankthi, stresi, depresioni. Dhe pa tjetër që këto kanë me ndiku pastaj, po si pasoj e lidhjes edhe probleme vë lidhje, mune mu shkaktu këto që regulime. Dhe momentin si shkaktuan këto që regulime, pa tjetër që do kete dhe impotencë të kë moshkujt. Zonja Haxhia e nëzorri një informacion interesant, që e lidhe impotencën me përdorim në substancë. Pa tjetër, impotenca ndikohet shumë edhe nga mënyra jo e shëndetshme jetesës, jo vetëm drograt, janë edhe alkoholi. Neve s'kemi statistika edhe nuk mund të folim aqësakt, po këtu krejt janë faktor, por faktort si pas studimeve kryesor është faktori psikologjik duke anashkalu moshën 60-65 vjetë ku aty ka dhe disa probleme organike ose fizike. Po, me marë parasysh që neve si shoqëri, si në Kosovë, si në Shqipëri, jemi shoqërit e traumatizuara. Kjo pak asocion me këtë konstatim, po asë njëherë nuk e besoj dhe jam shumë e sigurt që edhe nëse ndodhë, edhe nëse janë impotent, nuk kam e qenë shkaku i ndarjes të këneve. Për arsye se përse i ta dhe maheret, është kultura, si ajo është masani për kushtimi, si na kemi gratë për familjen. E qartë, Ran, kishët një komend shtesë? Po, shiko Kroni, ju e dini, jemi dëshmitarë se në Kosovë po thyen tabut, vizita nuk janë vetëm tek psikologu, po janë edhe tek seksologët e një orë, që operojnë punën e tyre. Që për fat të keq që kemi vetëm një në Kosovë. Po, bra, po ka edhe të tillë që janë të zgjeruar me një uri për kaqe nga specializimet dhe botën e mjekësisë. Por Kroni, ka një gjë që duhet ta dim. Shiko, është përhapur një lloj sindrome tek meshkujt,
për shkak të ekspozimit të tepruar në rrjetet pornografike, sindroma e kompleksivitetit anatomik të organeve gjenitale. Pra, personat janë të obsesionuar dhe kanë krijuar fiksacione se nuk janë të aftë që ta përmbushin apo ta arrin kulmin e knasisë seksuale tek partnerët, dhe kjo rezulton pastaj me dyshime, ankth performance dhe lidhja pastaj mund të pezmatohet në një problematik të theksuar të natyrës seksuale. Dhe kjo është mjaft e ditur dhe taktike, por edhe një, edhe faktorët organik, problemet me tiroide, problemet me nivelin e testosteronit, problemet me diabetin, problemet me obezitetin dhe shumë e shumë faktor tjerë që mund të ndikojnë në formimin e një problemi impotent tek mashkulli. Por kjo, që t'jemi optimist për telishikusit, jo vetëm që ka zgjidhje, po ka rikuperim dhe lirja pastaj mund të rikthehet dhe të jetë freskët sikur më parë. E qartë, por nëse nuk është impotenca, për çfarë po ndohen çiftet në Shqipëri, zonja Haxhia? Më falni, mund ma përsëri të pyetim edhe një herë? Në qoftë se nuk është impotenca si faktori kryesor që cekët para prakisht në pjesën e parë, çfarë i bën të ndohen atëherë? Cilat janë realisht faktorët kryesor që fillojnë me u nda? Po, nga eksperjenca të paktën prej rreth 3-4 viteve në zyrë juridike dhe tash me numër të rritur divorceve, mendoj që është më shumë liria në komunikim, komunikimi dhe liria në komunikim, sepse gjithçka... Liria e munguar apo liria e tepruar? Liria e munguar në komunikim dhe pastaj kalojmë tajo liria e tepruar e mungesës komunikimit që i sill gjitha tjerat. Që në këtë rast është edhe ndoshta impotenca, po impotenca vetëm me partneren që kanë tek shtëpia, pra lidhja serioze dhe martesa. Së bëva ki këzëtëria, është impotent po vetëm me bashkëshortë, ndërkohë ka edhe 2-3 lidhje tjera paralele dhe gruas pastaj duket impotent te shtëpia dhe kërkon divorcin. Do të thënë, mund të marrim edhe një situatë të tillë që është më se objektive për ta menduar. Kemi shumë situata të tilla sepse vetëm e cekëm. Një situatë i cekëm këto situata, por ekzistojnë shumë situata të tilla në Shqipëri. Absolutisht, rritja e numrit të lidhjeve jashtë martesore është fakt që ndoshta e bën edhe gruan të mendoj që burri i saj tashmë është impotent dhe ndërkohë që burri i saj mund të jetë një burr shumë energjik me të tjera partnere. E qartë. Por është për shkak të fantazive seksuale të saj, a e kuptoj? Por nëse e kam një pyetje tjetër, nëse shkojmë në një pompë ku shiten deri vatet e naftës, apo në ndonjë banatore, ju vreni që shumë prej këtyre tabletave të cilat ndikojnë në ereksion dhe në potencë, janë prej mjeteve apo prej mallrave më të shitura në këto zona. Pra, si ta konsiderojmë këtë? I bën kjo më impotent shqiptarët apo për çfarë arsye përdorën këto? Më shumë të varur. Edhe një errën të lutem? Po, i bën më shumë të varur dhe kjo kur kalon në mbi përdorim të këtyre stimulantëve që sigurisht që mund të shkaktojnë pasoja të natyrës fizike dhe problemeve me anatominë organeve gjinitale dhe kjo mund të rrezikoj shumë më shumë pastaj gjendjen seksuale të persona që i përdorin këto stimulantë. Dhe kjo nuk preferohet pa një konsult mjekësore. Po të edhe një koment për para prakisht për komentet e Nërtilës, nëse nuk gaboj, deshe të komentoj e diska, po? Po, tha që gruaja mund të mendoj se mashkulli ti mund të ketë probleme me impotencë. Ndërko probleme mund të jetë të kajo, jo vetëm të këmashkulli, nga fantazite saja seksuale, ose nga do një problemi më hershëm seksual në fëmiri, do një abuzimi caktuar, dhe gjitha këto probleme mund të jenë paralele dhe jo njeri apo tjetëri. Pra, ju me një formë mund të afajsoni edhe gruan për impotencën e mashkullit. Kroni, nuk ka këtu faje, këtu probleme mund të jetë dy palësh, për ka dhe një gjë, enim duke dhe ka pasur fjallën për shtetet skandinave, se kosovarët, shqiptarët në përgjithësi nuk kanë probleme me epshin seksual. Madje janë të shtypur në këtë nivel se kanë shumë epshin seksual. Dhe kjo është taktike. Prandaj, hipotetizohet mundësia që të hapen edhe qendrat shtëpit publike, dhe sa është propozuar në emisionet tuaja, ndërkohë eni ndoshta e ka pasur fjallën për popujt e shtetet skandinave, atje problemet e disfunksionit erektil janë më shumë të shprehura. A me ndoni kështu, zonja Atifete?
për shkak të ndiem tash normas tash rodit. Edhe ni tash ta shpjegoj vendet skandinave siç e tharuni, po kanë probleme shumë të ndaja me shëndetin mendor, për shkak të mungesës së dritës edhe uljen e nivelit të serotoninës, i cili është një hormon që bën të ndihen të lumtur njerëzit, gjithashtu rritën edhe nivelit e melatoninës, e cila i bën njerëzit më të përgjumur edhe kështu që kanë më pak energji. Kjo ka pa tjetër që më asocion me ato çfarë tharoni, por duke e marrë parasysh, as pak nuk po flasim me siguri të plotë, sepse s'kemi studime. S'kemi studime, kështu që edhe si jam bërë, sidomos në vendin ton, lidhje me këtë temë dhe lidhje me këto probleme, por duke marrë parasysh që e cika dhe më herët që neve jemi një shoqëri e cila vërtet kemi probleme të shëndetit mendor. Shumë të mëdha, shumë. Jemi e cika si në Shqipëri, si pasoj e kulturore. Jo, si shoqëri në tërsi, po flas, gjithmonë duke përjashtuar individ edhe për arsye të tjera, por në përgjithësi, si femrat po dhe si mashkujt, neve si shoqëri kemi probleme të shëndetit të mendor. Për shkak të traumatizimit që kemi, neve si pasoj e luftës, e cila akoma ka me vazhdu, ndërsa tek në Shqipëri është si pasoj e mbyllis dhe komunizmit që li ka ndodhë. Sa do që kanë kaluar kohë, problemet e shëndetit mendor, nëse nuk trajtohen, ato do zgjasin dhe do ndikojnë edhe brezat e ri, edhe ata breza nuk e kanë përjetu. Shumë e vërtet. Memoria kolektive, për mësoj do të bëhet. Ata rritën në qatë ambient në një familje e cila vuan nga stresi post-traumatik i luftës. Zonja Agjia, jam shumë i lumtur që ju kisha në një lidhje direkte. Faleminderit shumë për kontributin tuaj në Kosova Today. Faleminderit gjithashtu edhe juve. Rën, faleminderit shumë që ishe pjesë e Kosova Today. Shpresoj që herën e ardhshme t'ju kemi këtu në studio. Faleminderit Kroni, bëjit e fala Enit, le ta di që ka gabuar plotësisht. Në rregull, do ta kuptoj edhe ajo vet. Zonja Atifete, faleminderit shumë që ishe pjesë e Kosova Today. Uroj që tema të tilla të ngjashme me rëndësi për shoqërinë tonë të trajtojmë më tharë në zbashku. Patjetër, faleminderit edhe nga ju. Shkëputemi me një sigël dhe rikthehemi shumë shpejt për mbylljen e emisionit. Atëherë këtu i kemi dhënë fund edicionin sot.